Liste për integrim ka zhvilluar një miting në fshatin Lumas të Berantit. Kryetari lëvizjes Ilir Meta është prerur i bindur për fitoren e kandidatit të LSI-s Lefter Maliqi në këtë zonë, përkatësisht zona Lumës 75. Po në këtë zonë ngaron edhe kryedaktori i gazetës së Zëri i Popullit e njëkohësisht deputet i Partisë Socialiste Erjon Braçe. Në fjalën e tij, Meta ka ftuar të gjithë shqiptarët të votojnë për LSI-n, pasi sipas tij, votat për Lëvizjen Socialiste për Integrim janë votat për Shqipërinë. Vota juaj, tha Meta mëtej, do të na jap mundësinë për të qeverisur dhe për të mbajtur premtimet që i kemi dhënë shqiptarëve për ndryshimin e gjendjes ekonomike dhe integrimin e Shqipërisë në Europë. Edhe kandidati për deputet Maliqi tha se do të shërbente popullit të zonës dhe do të përmbushte të gjitha premtimet e dhëna në fushat. Votat për LSI-n ndihmojnë Shqipërinë. Lëvizja Socialiste për Integrim deklaron se në programin e saj elektoral përfshin si prioritet reformën në shëndetësi. Kryetari i LSI-s Ilir Meta deklaroi se reforma në këtë sektor do të rris nivelin e shërbimit shëndetësor përmes rritjes së investimeve nga buxheti i shtetit. Sipas Metës, me LSI-n shqiptarët nuk do të kenë nevojë të mjekohen dhe diagnostikohen jashtë vendit. Spitalet tona do të kryhen ato ndërhyrje që aktualisht kryhen jashtë vendit për t'i dhënë fund kësaj drame sa jetësore, aq edhe ekonomike për pacientët dhe familjet shqiptare. Aparaturat mjekësore, me të cilën do të pajisen spitalet dhe poliklinika tona, do të jenë bashkohore dhe të tilla që nuk do të jetë më nevoja që shqiptarët të marrin rrugët e Evropës për një ekzaminim të vetëm, duke hequr parat nga goja e fëmijëve tyre për të përballuar shpenzimet. Meta e quajti reformën në shëndetësi një sfidë, ndërsa gjendjen aktuale të sistemit dramatike. LSI-a deklaroi si pjesë të platformës elektorale dhe rritjen e pagave për të gjithë punonjësit e shëndetësisë.